Disa nga zonat industriale më të njohura në Shqipëri, dikur simbole të zhvillimit të kohës së komunizmit, pritet të rilindin me një funksion të ri, si parqe eko-industriale të gjeneratës së re. Kombinati në Tiranë, uzina metalurgjike në Elbasan dhe zonat e tjera të ngjashme janë tashmë në fokusin e një transformimi rrënjësor që synon të sjellë një realitet të ri ekonomik por me standarde mjedisore të avancuara. Ky synim është tashmë pjesë e një bashkëpunimi të formalizuar me IFOCOM, korporatën ndërkombëtare financiare, me të cilën Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit nënshkroi para pak ditësh një marrëveshje për asistencë teknike. Sipas kësaj marrëveshje, IFOC do të mbështesë qeverinë shqiptare në krijimin e një kuadri ligjor dhe strategjik për zhvillimin e parqeve eko-industriale, duke sjellë në vend ekspertizë ndërkombëtare dhe praktika të suksesshme që janë aplikuar në vende si Gjermania, Holanda, Korea e Jugut apo Çekia. Objektivi është i qartë: të shndërron zonat e ndotura dhe të braktisura industriale në qendra moderne, të gjelbra dhe të qëndrueshme, ku ekonomia qarkulluese, eficienca energjetike dhe përfshirja sociale të jenë elementet kyç të zhvillimit. Me synimin që faza e parë të përmbyllet deri me 31 dhjetor 2027, ky projekt ambicioz përfaqëson një ndër përpjekjet më të strukturuara të qeverisë për të ndërthurur tranzicionin e gjelbër me ringjalljen industriale të vendit. Bashkimi Evropian është një nga partnerët më të rëndësishëm për Shqipërinë në procesin e tranzicionit të gjelbërit industrial, nëpërmjet instrumentit të ndihmës së paraaderimit IPA dhe kornizës së investimeve për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian ka kontribuar në financimin dhe bashkërindimin e projekteve që lidhen me rehabilitimin e zonave të ndotura industriale, zhvillimin e infrastrukturës së qëndrueshme dhe ndërtimin e kapaciteteve institucionale për përputhjen me standarde mjedisore dhe industriale të BE-s. Në këtë kontekst, nisma për transformimin e zonave industriale ekzistuese në parqe eko-industriale përputhet drejt për drejt me agjendën e gjelbër për Ballkanin Perëndimor, miratuar nga BE në vitin 2020, që kërkon tranzicion të menjëhershëm drejt një ekonomie me emetime të ulta dhe efikasitet më të lartë burimesh. Ndërhyrjet e drejtanishme të BE-s në Shqipëri përfshin projekte rehabilitimi në Elbasan, Durrës dhe Fier, të financuara pjesërisht nga grandet të kornizës së investimeve për Ballkanin Perëndimor, me bashkëfinancim nga BERESH, Banka Evropiane e Investimeve dhe partnerë të tjerë. Këto projekte janë të lidhura me përgatitjen teknike të terreneve industriale për investimet e reja, me fokus në përpunimin e mbetjeve, ekonominë qarkulluese dhe energjinë e pastër. Bashkimi Evropian ka kërkuar gjithashtu që Shqipëria të hartojë një kuadër të qartë ligjor për parqe industriale, përfshirë përcaktimin e statusit të parkut eko-industrial, sipas kritereve të BE-s, si menaxhimi integruar i burimeve, ujë, energji dhe mbetje, transparenca e impaktit mjedisor dhe social, si dhe përfshirja ndërmarrjeve të vogla e të mesme në modelet e bashkëmenaxhimit. Ky angazhim pozitiv është shoqëruar me asistencë teknike ofruar nëpërmjet programeve si EU for Innovation dhe EU Green Agenda Facility, që kanë mbështetur Ministrinë e Ekonomisë dhe institucionet varëse në hartimin e dokumenteve strategjike dhe kritereve të kualifikimit për zonat potenciale. Zona Ruhrit në Gjermani është një nga modelet më të studiuara dhe më të suksesshme në Europë për transformimin strukturor të një rajoni të ndotur industrial në një ekonomi moderne të gjelbër dhe të diversifikuar. Dikur qendra e industrisë së rënë gjermane me qymyr qelik dhe industrinë kimike në përmasa masive, Ruhri u përball në vitet 80 me një krizë të thellë për shkak të rënjes së industrive tradicionale, ndotjes ekstreme dhe papunësisë së lartë. Për të shmangur kolapsin ekonomik dhe degradimin mjedisor afatgjat, Gjermania ndërmori një program të integruar transformimi që përfshinte mbylljen graduale të minjerave dhe rafinerive të ndotura, rehabilitimin mjedisor të tokës, ujërave dhe ajrit, investimin në infrastrukturë të re publike dhe sociale, ndërtimin e parqeve teknologjike dhe qendrave kërkimore, përdorimin e hapësirave industriale të braktisura për inovacion, kulturë dhe turizëm industrial. Institucione si Zollverein Coal Mine e Essen, sot pjesë e UNESCO-s, janë rikthyer në funksionet e reja si muze, qendra trajnimi dhe hapësira biznesi për startupe mjedisore. Në kontekstin shqiptar, që as janë ndjekur nga qeveria përmes marrëveshjes me IFOC për zhvillimin e parqeve eko-industriale, synon të adoptojë disa nga parimet kyçe të modelit gjerman të Ruhrit, si rikonvertimi i zonave të ndotura industriale në qendra të qëndrueshme, siç po analizohet në kombinatin në Tiranë, uzina e Elbasanit dhe Ballsh. Përdorimi i infrastrukturës ekzistuese për efikasitet ekonomik në vend të shkatrimit total të ndërtimit nga e para, zhvillimi i funksioneve të reja në zonat e vjetra industriale si logjistikë, energji e pastër, kërkim, shkencë, teknologji, por edhe funksione kulturore dhe edukative, si dhe integrimi i komunitetit lokal në fazat e planifikimit dhe zhvillimit, për të shmangur konflikte dhe për të siguruar përfitime të ndara.